nuk kanë munguar incidentet me personazhet e filmit në kuadër të dashurisë, të cilët paraqaluan mbrëmjen e djeshme në tapetin e kuq pasi po mbahej edhe premiera e filmit. Dea Michelle teksa po zbriste nga makina për të parakaluar në tapetin e kuq u ekspozua më tepër se sa duhet. Ish banore së Big Brother VIP 2 dolën të brendshme dhe ky moment është kapur edhe nga paparacët.